Semek tukemisen den babaden et tudakir gersamali tati ehiri mal tarsari. Aš gesehen, že kioskens od prijatoj për ju që ishet me fat, që ishet këtu, emocionet rralla. E ja pra, biro. Biro mos u haro, mos se pëna. Ti kthejmë kulturës, ti kthejmë artit dhe ti kthejmë dashurisë. Mbi gjithçka, më thelb, vetëm dashuria mbetet. Telekino!